Kopshti zoologjik i Tiranës për vizitorët nuk ofron më asgjë përveç një ambient me gjelbërim të cunguar dhe disa stola shplodhës. Kafshët e egra që duhet të tërhiqnin vizitorët sot janë zëvendësuar me pullumba, mace, gjelin e detit dhe dhoma të mbetura bosh. Aktualisht, kafshët jetojnë në struktura të shkatëruara dhe ushqehen me ushqime të prishura dhe mish të kalbur. Kushtet higjienës sanitare e rendisin kopshtin zoologjik të Tiranës si kopshtin me kushtet më të këqija në botë. Mungesa e personelit të kualifikuar dhe ambienteve të papërshtatshme janë konturet e këtij realiteti të trisht. Ky kopësht ka një sipërfaqe prej 5.97 hektarësh, nga të cilat 4.35 hektar janë sipërfaqe e gjelbër. 1.3 hektar janë sipërfaqe ujore e përbërë nga basenet të vegjël me ujë. 1.8 hektar zihen nga rrugë dhe sheshe të vogla dhe 0.14 hektar janë sipërfaqe ndërtimi të destinuara për kafshët dhe shpendët. Parku kombëtar zoologjik për bri liçenit artificial të Tiranës, dikur tepër i populluar me kafshë shpendë të egra, sot është tkurrur e lënë në harrez. Mes problemeve të shumta që ndeshin punonjësit e këtij parku është edhe mungesa e ujit. Luanëve të parkut duket se u merret fryma në një hapësirë për 50 metra katror. Lagështia e madhe e pjesëllëku, kushtet e rënduara të higjienës apo të enëve në të cilat ofrohet ushqimi apo uji për kafshët, mbeten ndër problemet kryesore që kanë dëmtuar her pas here dhe shëndetin e pak kafshëve të mbetura në këtë kopësht.